Bismillahirrahmanirrahim. Me emër të Zotit, Mëshiruesit, Mëshirbërës. Falënderimet i takojnë Allahut, Krijuesit të botëve. Paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi Muhammedin alayhis salam. Të dashur qytetar, nesër me datë 20 korrik 2021 është festa e Kurban Bajramit. Allahu i Madhërisht në surën Kauther në Kur'an thotë: "Në vërtetë të dham ty shumë të mira, andaj ti falu dhe therr kurban për hir të Zotit tënd." Ndërsa në surën An'am na kujton: "Thuaj, namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë thjesht për Allahun, Zotin e botëve." Të dashur besimtar, edhe pa kohë na ndajnë nga festa. Kurban Bajrami është një festë e rëndësishme në fen islame. Në këtë ditë ne përkujtojmë sakrificën e Ibrahimit alayhis salam, durimin e pashembull të Ismailit alayhis salam, atë kohë vetëm një fëmijë, dhe dëmshurinë e nënës heroike Haxhires. Kurbani na dëshmon se sakrifica, durimi dhe dëmshuria njerëzore janë punë të pëlqyeshme te Zoti, nëse duam të përfitojmë mëshirën dhe faljen e të gjithë mëshirshmit absolut, Zotit të gjithësisë. As gjaku e as mishi i kurbaneve tuaja nuk arrin tek Allahu, por tek ai arrin devotshmëria juaj, thot Zoti Gjeleshanehu në Kur'an famëlart. Të dashur besimtar, ky Bajram na jep mesazhin që për të arritur pëlqimin dhe kënaqësinë e Zotit të Madhërisëm është i nevojshëm sinqeriteti dhe devotshmëria. Therrni kurbanin nesër, kushdo që ka mundësi, dhe ndajini atë me njerëzit në nevojë. Kjo vërtet është një punë e pëlqyeshme te Zoti. Kurbani është mesazh paqe, përhapeni atë. Kurbani është gëzim për fëmijët, gëzojni ata me dhurata. Kurbani është solidaritet, jeni solidar në Bajram në çdo ditë. Kurbani është pajtim, pajtohuni dhe falini njëri tjetrin. E lusim Zotin të na i pranoj kurbanet, adhurimet dhe lutjet tona. E lusim Zotin për paqe e prosperitet në vendin ton dhe mbar njerëzimin. Ju dëshiroj paqe, begati e mirësi në familjet tuaja. Amin.